Të nderuar shikues të ekranit të A2CNN, pjesën e dytë të këtij debati po e nisim me reporterin ton Julian Kasapi për të na dhënë disa informacione më konkrete, edhe të dhëna që besoj do të na ndihmojnë në vazhdimsinë e debatit të sontëm. Jul, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Mirëmbrëma. Tema e sontme shumë delikate, siguria e fëmijëve në internet, dhe unë do të pyes direkt nga informacionet tuaja dhe besoj edhe nga monitorimi që ke bërë në këtë drejtim. A ka pasur denoncime se takon kësaj sigurie të fëmijëve në internet dhe sa të ekspozuar duken ata natyrisht nga numri i denoncimeve zyrtare? Sa i përket denoncimeve, Alba, mund të themi se nuk ka asnjë denoncim, kjo për të vetmen arsye sepse seksioni i krimit kibernetik në policinë e shtetit apo dhe në drejtorinë e policisë së Tiranës kryesisht nuk merr denoncime pasi kemi ngjarje të rënda siç mund të ishte ajo e 13 vjeçarit në Lushje. Megjithatë, dua të ngrej dhe shqetësimin sa i përket strukturës, kësaj strukture pra krimit kibernetik, ajo nuk është një drejtorim vetë, pra kemi vetëm 6 persona të cilët do duhet mbajnë gjithë Republikën e Shqipërisë sa i përket krimeve kibernetike. Në total ata hetojnë 14 vepra penale të cilat kanë bënë kryesisht me krimin kibernetik, por asnjëherë lidhur me ekspozimin e të miturve ndaj këtyre lloj krimesh. Pra nuk kemi asnjë denoncim tillë, përgjithsisht denoncimet janë tek vjedhja e dhënave personale ose raste të tjera siç kemi ndjekur edhe vjedhjen ose klonimin e kartave të bankomateve të ndryshme, por adresohen në të njëjtën strukturë Juli apo adresohen në struktura të tjera? Normalisht adresohen në të njëjtën strukturë, por nuk kemi denoncime sa i përket sigurisë ose ekspozimit që të miturit kanë ndaj këtyre rrjeteve ose gjatë lundrimit tyre në internet. Pra, nuk kemi denoncime pasi siç më është konfirmuar të paktën edhe nga ky seksion, pra i krimit kibernetik në policinë e shtetit, kjo hyn tek pjesa e parandalimit. Por në një kohë që nuk kemi një strukturë ose një drejtori të kompozuar që të merret vetëm me këto çështje, pra edhe me pjesën e parandalimit të miturve ndaj krimit kibernetik, atëherë nuk kemi edhe denoncime, të paktën kjo strukturë nuk merr denoncime të tilla. Juli, në fakt ka një disrakordancë ose një disbalans mes realitetit të rasteve që kemi raportuar e ngjarjeve që ka ndodhur në Shqipëri edhe mungesës së kësaj strukture ose më sakt mungesës së denoncimeve në adresë të strukturës. Po më thua se struktura nuk funksionon dhe ka të ngushtë fushën e veprimit ndaj nuk ka denoncime apo se nuk ka informacion se edhe këta 6 njerëz ndoshta një lloj ndihme në raste specifike e caktuara mund ta japin. Atëherë për ta bërë më të qartë, kemi një seksion të krimit kibernetik i cili funksionon në policinë e shtetit. Gjithashtu, i njëti seksion ka dhe në drejtorinë e policisë Tiranës. Normalisht do duhej të kishte në të 12 drejtoritë vendore të policive të njëjtin seksion, por diçka e tillë nuk është, ndaj edhe është nevoja emergjente dhe imediate që të krijohet një drejtori. Për shembull, kemi dhe drejtorinë e antiterrorit, e cila funksionon gati-gati e pavarur nga policia e shtetit, por nga ana tjetër nuk kemi një drejtori të krimit kibernetik. Çfarë nënkuptojmë këtë? Në momentin që nuk kemi një drejtori të krimit kibernetik, atëherë nuk ka dhe persona ose agent të cilët veprojnë terren. Këta persona, të cilët veprojnë terren, sigurisht mund të luajnë dhe rolin e këshilluesit. Pra, në rastet kur prindrit nuk kanë informacion se fëmijët e tyre mund të jenë të ekspozuar ndaj këtij lloji krimi. Kemi raste të tjera si bullizmi kibernetik, kemi raste të tjera si mbrojtja e dhënave personale, kemi raste të tjera ku pra këta agjentë krimit kibernetik mund të ndihmonin prindrit, mund të krijonin ose mund të organizonin aktivitete të ndryshme për të ndërgjegjësuar pikërisht filtrin e parë, sepse filtri i parë janë prindrit, të cilët mund të ndihmojnë fëmijët e tyre sa i përket rasteve kur ata lundrojnë në internet. Pra mund të ishin asistues ose konsulent, por ne nuk e kemi drejtorin. Unë dua të pyes, shqetësimin tashmë e ka ngritur vetë realiteti edhe ngjarjet e mëdha, që do të thotë se domosdoshmëri është ngritja e një strukture të posaçme, por zyrtarisht a ka pasur një përgjigje ndaj këtij shqetësimi ose një plan afatgjatë? Në të vërtetë nuk kemi plane afatgjata, përgjithsisht janë organizma ndërkombëtar të cilët krijojnë platforma të ndryshme sa i përket mbrojtjes së të miturve nga krimi kibernetik. Kemi
më së shumti edhe krijimin e disa platformave ku synohet që nëpërmjet tyre, pra nëpërmjet këtyre programeve, fëmijët në të njëjtën kohë të luajnë, por edhe të mësojnë pra nga rrjeti ose lundrimi I tyre në internet, por e vërteta është se ne nuk kemi një drejtori e cila do duhej të bënte ose të përmbledhte të gjitha, që nga rastet e konsulencës së prindërve, që nga rastet e parandalimit, pasi nëse flasim për policinë, mënyra e vetme dhe mënyra më e mirë është parandalimi që këta të mitur mos të kenë akses në përmbajtje të papërshtatshme sa I përket lundrimit tyre në internet, por edhe rastet e hetimit veprave penale. Kemi një kod penal I cili është ndryshuar në total 25 herë, por për sa I përket krimit kibernetik kemi vetëm 14 vepra penale, ndërkohë që ka ardhur nevoja imediate, nëse mund të themi kështu, për të ndërhyrë dhe për të parashikuar sin krimin e kësaj drejtorie, pra me agent, minimalisht paktën nga efektivë të policisë shtetit ose njësisë të, e cila njihet në policinë e shtetit, kërkohen minimalisht 100 persona të cilët do të duhet veprojnë në të gjithë Republikën e Shqipërisë, pra për të ndërgjegjësuar pikërisht prindrit dhe më pas për të vijuar me organizime të ndryshme sa I përket parandalimit të këtij lloji krimi dhe më pas hetimin e veprave penale, e cila është një detyrë e kësaj njësie. Por nga ana tjetër kemi raste të tjera të cilat mund të themi se janë absurde. Për shembull, krimi ekonomik në drejtorinë e policisë së Tiranës heton vepra penale që kanë të bëjnë me lojrat e fatit. Ndërkohë që lojrat e fatit në më të shumtën e rasteve të gjithë personave që abuzojnë bëhen online. Pra, janë disa vepra penale apo dhe kategori veprash penale të cilat në të vërtetë duhet t'i hetonte krimi kibernetik, pasi nuk kemi vetëm mbrojtjen e të miturve, por nga ana tjetër kemi edhe mjaft vepra penale të cilat vijojnë konsumohen Republikën e Shqipërisë nëpërmjet pra platformave online. Dhe Juli, ndoshta kategorizimi I veprave penale dhe ato 14 të parashikuara që ti na përmendë do të mjaftonin sikur strukturat e posaçme të funksiononin edhe aq më tepër, jo vetëm në drejtorinë qendrore, jo vetëm në kryeqytet. Urojmë që të ketë një reflektim në të drejtim dhe jo vetëm pas ngjarjeve të rënda. Unë të falenderoj që na e bëre më të qartë situatën sonte.